për një orë në vendin, në vend gjarjes, në rjedhen e lumit Zitnica, i cili rjedhe atje prej dikun Ferizajt. Në këtë lumë rjedhin ato lumejt e Graçanicës, të cilët e bojnë ndotin e ambientit. Më ato tje lumi i Trepqes. Na bisedum edhe aty edhe tregum si duhet me pas kujdes gjatë përdorimit të ujt kur bëhet ujitja e tokave, se njësa si e qiti ujt që vjen për që aty në deponive mbetjeve industriale përmbojnë metale toksike të cilat në organizum ndikojnë negativisht. Dhe me thonë, ato momentalisht nuk hetohen, por dal nga dal hetohen. Kështu që une kisha apelu të qeveritarë tonë me ndërmarë masa, me bo sanimin e këtyre deponive, me rujt kurse të popullata, me ru ambientin, mu vedisu, me di qka po konsumvojmë, qka po hamë, se ajo është për të mirën e familjeve tona, për të mirën e fëmijëve tonë, e kështu që na jemi dëshimtar që në kohën e fundit jetë gjatësia e popullit, sidomos të Mitrovicë, është shumë e vogël në krahasim me përpara. Përpara njerëzit kanë jetu 80-90 vjet, kurse tash po jetojnë 50-60, eventualisht një gjenerat me vjetë dhe në 70 vjeqare. Kjo kështu që popullata duhet pak mu vedisue, një në nënë duhet mirujt ambientin edhe vetë duhet më vedisua mos më gju bërlogun gjithkun mos me kol goma me qitë në për vene kujë në për kontinjera jo veç më gju në Sitnic ose në Lusht ose në Ibër po zdo material ku ka venin më qitë këtu jënë disa fshatartë të rethit këtu, na ju spjegum ndikimin e këtyne metaleve tona që është ndikojnë në këto kulturat bujqësore, në perime, në nërshim shtazve, në uj, në ajrë, në tokë, edhe për ambjent mundu me folë ditë e natë, ku është gjata, po shkurtimisht që to janë qëlimi i këti projekti më ju spjeguë njëzve që letë vedisohen me gjithë që veç kanë fillu me vedisu kjo gjenerate are e besoj që në tarmen do të ketë edhe ma mirë. Zagađen, ali ovaj naši poljoprivredni proizvođači imaju velike mogućnosti jer koriste vode za navodnjavanje iz hidrosistema Ibar-Lepenac, odnosno ovaj gazivode, vode su bukvalno prve klase, one se mogu koristiti kao vode za piće i za navodnjavanje u poljoprivredi, prehrambenoj industriji, običnoj industriji, znači od Rožaja do Kosovske Mitrovice te su vode čiste. Potrebno je samo obična dezinfekcija da bi one mogli da se koriste kao za piće, a ne i u poljoprivredi. Mi sada govorimo o vodama reke Sitnice. Znate, sami Sitnica prolazi sa pritokama Gračanke i Prištine i pored... Da, to je rekao. To smo već i rekli. Do në hon, këtë që tha profesor Baroqit, që me gjithat uj që rjen nga këj hidrosistemi i Ibër-Lepenac është uj pastër. Do në hon, është uj që li mundet me shërbi dhe për pije, veç mu dezinfektu, po më doj për pej kështu mikroorganizm, për ndryshë se përket tynë metaleve trona është i pastër, për dallim pej lumit, pej Sitnicës që po shene vetë qëfar është. Shikoni qëtu dele, qëtu për shumë, veç kështu qëfar në gjyre kanë të përmëndaj të leshët, të regon, këtë në vëllë, të regon që sa këto të shkretat në qëfar ambijente jetoj në ushqehen, e mërë me mërë për shamull në Nërgovë, me po se në Senicë, qysh janë delet, kretë
të bardhase në qëkë, në bërë me kuptu e ku e edhe në qëfar ambienti po jetojmë atërë. Mirë, nëse a ka dikush më pyet në isen, a pe përmbyllëm qëto, atërë. A do është dikush më pyet? Mirë, faleminderit atërë.